Edhe pas pezullimit nga detyra të pjestarit të sigurimit të ti, kryetari kuvendit Macedoninë e Veriut Afrim Gashi vion të hesht, don se partit opozitare në Shkup kërkojnë dorheqjen e ti, si dhe interpelancë në kuvend në sesionin e ri parlamentar, nga Gashi nuk ka asnjë reagim. Në mbrojtje të ti, ka dal ministri i brendshëm, i cili në një prononcim për mediat, ka thënë se krye parlamentari nuk ka asnjë përgjegjësi, pavarësisht përfshirjes së antarit të sigurimit të ti në incidentin me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani në aeroportin e Shkupit. Ndërkohë nga partia më e madhe në opozit, LSDM, vjojnë të këmgullin për dorheqje të Gashit. Këto qëndrime të opozitës, koalicioni vlen, përmes një komunikate i ka cilësuar si deklarata histerike dhe anti-NATO. Pak ditë më parë, Ministria e Punëve të Brendshme në Shkup kallëzoi pjesëtarin e sigurimit të Gashit, i cili po ashtu pezullua nga detyra, pasi autoritetet e akuzojnë se me përfshirjen e tij në aeroportin e Shkupit shkaktoi më shumë tensione. Në lidhje me këtë çështje, të hënë reagoi edhe kryeministri Mickoski, i cili në një konferencë të përbashkët me homologun e tij kosovar Albin Kurti, i shprehu atij keqardhje për ngjarjen, që sipas autoriteteve në të dyja vendet nuk ka prekur raportet mes tyre.